Në 100 vjetorin e lindjes, familjar veteran të luftës e ushtarak nderuan kujtimin e General Muhammed Prodanit, i lindur në Kolonjë në vitin 1922, në një familje me tradita patriotike. Prodani doli në mbrojtja të dheut në mosh fare të re. Luftës antifashiste nacional qlirimtare ju bashkuaj që në hapat e para. Luftare dhe antifashist jore të para, në jetën e ti. Gjatë luftës e pasaj e vur në shërbim të qeshës e matra të dheut, a i lindi luftar në zjanë luftës, u afirmua si strateg dhe mbeti hero legendar, legenda gjallë e luftës dhe e punës. Asnjëherë hijeve, por gjithmonë në krye të fortunave, Prodani dalloi për trimërinë dhe aftësitë e larta ushtarake. Në 32 vite kreu me sukses disa detyra të rëndësishme shtetërore. Në emër të ministrit të mbrojtjes, zotit Niko Peleshi, shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, ju sjell juve, familjarve, vlerësimet e tyre maksimale ndaj kësaj figure të rëndësishme ushtarake me vlerat të spikatura patriotike dhe atdhetare, generalit dhe heroit të popullit, Muhammed Prodani. Heroi popullit i nderuar me të paktën 14 tituje medalje, Muhammed Prodani, do të goditej i rënd nga regjimi komunist që e cilësoi armik dhe denigroi e përbuzi figurën e tij. Ky emër do të mbetet me shkronja të arta në historinë e popullit shqiptar. Si një patriot, si një luftetar, si një trim, si një njeri me një zemër të madhe, i thjesht, fisnik në të rjetën e tia. Pavarësisht fundit të trisht, Muhammed Prodani do të kujtohet si një nga figurat më të lavdishme të luftës antifashiste.